Se është të veqova, sepse do të veqoj edhe reportajin në cilën ke fituar shpërblimin e bashkimit e Europian, to. si gazetare më i mirë, që desoj që... Po të, dhe, du mund dollë në ashtë të të kjo pjesa e telefonatës me Kadri Veseli. të qartë për shikus të cilët nuk e kanë të freskët, mund të gjeni shkrimin shumë djetë, mirë po... Nësë në me gjithë datën, se ku më harru? Data është 3 maj, 2019. Mdjet. Tramaj 2019. Kështu shkruan, ndoshta është marrë më vonë nga ekspresi. Jo, saktësisht është me tramaj, sepse se ka qenë dita e lirisë së shprehjes, pra kur ka ndodhë kjo telefonat. Kadri Veseli ka thyrë në telefon kërë redaktorin e Gazetës Express dhe të shtashit Leonard Kërquqin. Gjua që a i ka përdoru ka qenë një gjua rrugës, për për hirtë të transparensës tekstit kërësore të, të saj për i publikojmë shkruat në këtë artikull. Pas publikimit të shkrimit se Kadri Veseli ka uftuar për në ha, kretari i kuvendit i ka telefonuar kërë redaktorit Kërquqin. Ka marrë informatat sigur të Gazeta Express të nga haga se Zoti Kadri Veseli, kretari i kuvendit, ka uftuar drejt kryeqytetit të Hollandës, i ftuar si dyshim nga tribunali special. Sipas të njëjtave informata i ka udhëtuar përmes Ljubljanës. Gazetarët kanë provuar gjatë gjithë ditës që këto informata të konfirmojnë përmes kabinetit të Veselit, por kjo ka qenë e pamundur. Në këtë situatë, e vetëmja zgjiri dhe për ne ishte që ta botojmë lajmin të bindur në e informatave që këshim marë. Pas publikimit të lajmit, ka qenë vetë kërë parlamentarëve i cilë me ka telefonuar në mullet tim personal në Whatsapp. Dhe, no, që ka tha? Këta është është interesant, pra është 3 maj 2019. Sot jemi 6 nëntor 2020. Sot mëron, pra ë, Kadri Veseli e ka kaluar natën në Burg, në Hagë. At ditë ne para një vit, një vit disa muaj, pra në maj 2019, kemi raportuar se ajo është i dyshimt nga tribunali. Kadri Veseli ka qenë aqë shumë i inatosur me këta informat, me këtë informat, përshkak se i inatosur si pas ti, përshkak se informata është e pavërtet. Po citoj, kjo është shpi, kjo është propagandë, ju aja, ju ka thënë telefon si pas shkrimit. Pra, a ka qenë i frustrum, përshkak se ka insistu që është <gjuh> informat e pavërtet. Dhe një vjetë e pak, pra, fix, sot jemi një natë pasi që Zoti Veseli është në tribunal. Që i bje që informatat tona në atë kohë kanë qenë uh, shumë të sakta. Po flasë sekretari si i kuvendit Kosovës, jeni ka abuzoni vazhdani. Po. Thuat në shkrenë. Këtu e në kjo që ju kanë tonë. Po, kjo, absolutisht. Pra, ka qenë, uh, e, e kom të teksu, për shkak se ka qenë informat kërcnuse. Uh, ka qenë informat, uh, ka qenë, po mërej, telefonat kërcnuse, ka qenë telefonat uh, e pakënshme, përshkak se aj ishte i revoltum, ishte i irritum me informacionin si mas ti që ishte i pavërtet. Në fakt, edhe unë, edhe aj e dinte që informata ishte e vërtet, si që dhe u dëshmu pasaj. Thoni që s'ka qenë kërsnu, se qenë e pakënshme. Oh. Jo referoni, thënjeve, mu kja punë vesh mi fladit, apo din që ka përdu me thonë. Oh. ka vazhduar aj. Thuja ti laposhit, sonës jem ka, si akum shti babën më burg, e dinaj. A ma dije se u edhe Kosovë ka me pas gjithmonë këtu. Që kanë këtu si pasësh? Këtu jenë uh, frustrime, uh, pra besoj, besej uh, kaderviseri ka besu që nëse dukët i revoltum uh, ka me zidh këtë situatën, edhe me media, edhe me tribunal, në fakt nuk ka zidh asë një gjohë, pra informatat kanë qëndru, tash këtu është problemi gjithmonë që kemi ne gazetorët, shpesh e raportojmë të vërtetën, dhe uh, ata subjektet për cilat shkruajmë ne e marrin këto si një qendrim prap. Ju th thua ti pse pse po i thu ka drejtuesi që është intervistuar, pse po raporton që është intervistuar ose do të intervistohet nga tribunali, ky e merr si një sulm personal ndaj ti. Po kjo është informat, nuk është sulm. Që besoj na ka na ka rastis vazhdimisht me pas uh, kësi probleme me politikan të ndryshëm, mund pa çuditë atëherë, zoti Veseli me telefonatën për shkak se Uh, unë nuk kom pas raporte me të ose me tjert raporte miqësore me cilët ne uh, shkruhëm e flasim, rrim gjatë, pra kemi pas raport profesional, edhe tash pavarësisht kësaj, profesional, korekt, pra me telefonu, me me full fjallë si, si, si në mjegull ashtu sigur fëmia që kanë temperaturë, e, që ka herë i, i rëshasin fjallë, nuk din se që farë përfërë. Jerëm. Jerëm, pra e, ka qenë pak e qëdyqme. Po është interesant, Zotë i Veseli, prija saj kohën nuk ka ardhë asë njëherë më në, në, në presenë, asë në të shtatë. Javën e kalume, uh, këmë bisedu me, me stafin e ti, me njerës për media, edhe pa të më fiksu për uh, këtë javën që vjenë intervistën e parë me von prej atij ë pra për një vit të gjysëm që nuk japën intervistë tek ne, edhe në fakt nuk e nuk e ha thënë më ndodh për shkak se zoti Veseli ë tashmë është në hake